Situata ekonomike në vend mbetet ende delikate, ndërsa shifrat bëhen gjithnjë e më të paparashikueshme. Vetëm në 6 muajt e parë të vitit janë mbledhur 31.2 miliard lek, më pak se në të njëjtën periudhë të një viti më parë, bazuar në treguesit e Ministrisë së Financave. Buxheti i kësaj periudhe të parë të vitit është më i ulët se ai i vitit 2016. Janë rreth 3.4 miliard lek më pak se në 6 muajorin e parë të atij viti, ku situata ekonomike filloi të përmirësohej pas një rënje të fortë në vitin 2015, por si u tkurrën të ardhurat gjatë pandemisë. Vetëm në ditët e para të mbylljes ekonomike në muajin mars, arkës së shtetit i munguan rreth 6.6 miliard lek të ardhurat në muajin e tretë të vitit, u tkurrën me 3.8% në raport me vitin 2019. Ndërkohë, ndikimin më të madh mbyllja e bizneseve e pati në muajin prill, ku sipas Ministrisë së Financave, të ardhurat ulën me 11.9 miliard lek. Në total, gjatë muajit prill, janë mbledhur 29 miliard lek nga 41 miliard lek që u mbledhën në prill të 2019-s. E njëjta situatë zynt paraqitet edhe në muajin maj, ku të ardhurat kanë rënë me 14.8% ose e përkthyer në shifra rreth 11.6 miliard lek më pak se në të njëjtën periudhë të një viti më parë. Ndërsa në muajin qershor, kur situata ekonomike ju rikthyen normalitetit e shumica e bizneseve u hapën, reduktimi i të ardhurave ishte më i ulët, me 3.4 miliard lek. Në 6 muaj, sipas statistikave, janë mbledhur në total 194.4 miliard lek nga 226.1 miliard lek që u mblodhën në 2019-ën. Ndërsa sipas zërave buxhetor, rënja më e madhe e të ardhurave në 6 muaj është reflektuar tek tatimi mbi të ardhurat personale me minus 50 milion euro në raport me vitin 2019. Shkak për këtë tkurrje është bërë rritja e numrit të të papunëve.